Cantautori minori italiani Riccardo Cocciante, emblema musica sotme italiana, mborino vendinton, ditën e premte. Cocciante, tra i neri, i dha një mbështetje të fuqishme këngëtare Son El Hajda Dani, fituese e Voice of Italy. Vizita e kantautorit të shquar italian bëhet me ftesë të Ministrit Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, Visar Zhiti, dhe në kujdesin e Kryeministrit Sali Berisha. Kjo vizitë organizohet në vlerësim dhe falënderim të kantautorit, i cili e udhëhoqi dhe ndoqi me përkushtim dhe ndjeshmëri të pazakontë performancën në rritjet e El Hajda Danit. Kantautori italian do të pritet në një takim nga Ministri i Kulturës Visar Zhiti, e më pas do të ketë edhe një konferencë të përbashkët për shtyp. Ndërkaq, ditën e shtunë, Presidenti i Republikës Bujar Nishani dekoron kantautorin italian.